Derisa mbrëm tekniku mjekësor 36 vjeçar po shpërndante terapin, pa pritur një pacient 77 vjeçar e sulmoi me thikë të vogël. Më përbëj njofton se DT 36 nga Shkupi punonjës në spital është lënduar pasi është terur me thik nga MN 77 nga Shkupi pacient në spital. Tekniku është në gjendje të mirë me një plak të lehtë në zonën e krahrorit, por stresi është i madh, tregon për televizionin 21, drejtori i spitalit të qytetit e qytetari Christian Kostov, ku edhe ka ndodhur incidenti. Pas kësaj, pacienti shprehu keqardhje dhe pendim dhe nuk e dinte se çfarë kishte bërë. I njëjti disa herë është shtruar në spital për shkak të influencës kardiake. Sipas Kostov, bëhet fjalë për diagnozë F06, pra një çrregullim mendor që shfaqet në mënyrë akute dhe nuk është i parashikueshëm. Причината е од непознато потекло, може да е како резултат на самата примарна болест од која што доаѓа кај нас. За жал, таа состојба не може да се предвиди. Инако, при самиот тој напад користел едно метално оштро, некој предмет, оштар предмет, и медицинскиот техничар е, да кажеме, има некоја повреда, една пунктниформна рана во предел на градниот кош. Повредата нели не е некоја страшна, меѓутоа стресот е голем за медицинскиот персонал. Сулмите ктила нга ана е пациентеве дhe фамилиареве кундрејт стафит мјексур нук јан тë ралла, тho drejtori i spitalit të qytetit. Për këtë arsye ai tregon se do të përforcoj sigurinë në këtë institucion shëndetësor. Тоа ни дава за право да малце ги зголемиме нашите безбедностни механизми, да може по-голема контрола на секој пациент кој што ќе влезе во нашата установа, да правиме по-голема контрола на предметите и на сите ствари што ги носат со себе, се со цел нели да го зголемиме безбедностната состојба на сите вработени кои што се кај нас во болницата. Në lidhje me incidentin, kanë reaguar ashpër nga sindikata e pavarur e punëtorve shëndetësor. Apelojnë që qytetarët që kanë nevojë për kujdes shëndetësor të lënë armët dhe thikat në shtëpi dhe të jenë të parmatosur në institucionet shëndetësore, si dhe të jenë psikofizikisht të gatshëm për të zgjidhur problemet e tyre shëndetësore.